Ja, genau, die ist mir gut. Stimmt, und die Samo. Oh, Digga. Hei, mă să la mor în tavă din. Dar mă fă via, mă fă ne dorc, mă. Păi, stau cu șemă pe niște toni, vici tu, păi doi ata. Oh. Șu? Te lai. Ce-a zgâne? Ralbiona. So cute. Po să mi falem de el. Po aveți ce studela? Masaj. Tu ashtu unë bishka atë? Ti meriton fitoren, sepse je ma e mira, nga Dorentina i stogu. Falemi ndere që më. Të vërata tuga atë një tuga. Dorentina nga i stogu. A një tuga? Nga një tuga. E ka kërku keni këtë skemën. Më në kom pasë. Lasă-mă! Cum dă-te să ne papuță? Alexis. Nu pe Alexis. Aoleu! Liberare! Și mi-i cuvântăm să ia de bani au fie ca pachii inimă tău miră sub sesie. Iridona. Iridona are doi supervete! Iridona are doi supervete! Miri shkon shemë kur konosh të SMS-i me ledzu vete, jo dikush tjetër me ledzu. Ju mu ma ledzojnë son s'ka ledzu. Ndoj si do, jo s'ka nevoj mu kërkush. Ajde, bërë s'ka nevoj, konë që t'am qarë, t'a gite. Ledzojnë, që t'a ledzojnë për vejti më po. O bardë, që t'a o bardë. Po jo mu, e ka që vetë me ledzu buvi me ledzu kush tjetër. Lutë ma. Shufa që lutë. Në shëlle. Kanë. Qa është kje? O, a dhe të që Gatoj sa më shumë. Kush e di çka kanë fut. Juvi na ka marr malli shumë për ty na mungon. Shumë, shumë Iliri do. Je më e mira, herën tjetër do të dërgoj çorape burrash, mos i humbasësh. Me më ha, të puthim nga larg Jona, Joni dhe Ola, të përqafojmë dhe Klarku, mami dhe Klea. Ju dua. Ma po do të pështë nerva si të më mohon në rezultën. Shoqja ime. Kukuso. Çorapet e burra tu humbin më shumë, këtu duhet ta digë. Qish për bon? Kenneth. Kenneth, kështu ka pasur zyrtar këta të shtat. Pse nuk e mbajtë flokët e bardha? Të rinj shumë. Se a sot të bëjmë dark. Ju lukon. Faleminderit. Vetëm për Casey. Vetëm për Casey ka flokët e bardha. Zemra pasta. Po. Mesajët e lecari me zonë. Po. Lecari ke. Pse nuk imbajt e flok të bardha, dhe rini shumë bukur, ju look awesome. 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 Nga Casey. Shumë falim derit, Casey. Casey e ka marrë veshërin në Amerikë tje. Falderi Dona. Hajde Dona. Kom e di që vëllu? Dhe të zëtë madhe dhe të ashtë, tjerë dhe le të zëtë dhe. Le të zëtë, le të zëtë, për shumë valojë. Thënë që me ta prej emoce e zëzë rrugën o shkeq, po unë po lutëna me ma prej ti rrugën e në... Na i ndinë. Vjash rrova dhe ty më staj. Dardi, nga të dhja. Dardi. Dardi. Ta shes rrugën. Për qafim për Dardin.
Një përqafim të ngrohtë në vendet të ftohta, nga deri do. Kam në vepër përqafim. Ej, ik çiko makse ti shef. Rish. Shef jesh shef. Ma hub shtu kur po shkosh kur më thon. Po s'po shoh. Un kam për një mega. Ti liridon avec ëndra me Dardin. Ti bëj mirë këtë Dardin. A, kort. Shko kjo? Le, lezoni me dine, lezoni me dine. Po... Mërgimin nuk e kam taku kur, por e kam përcjell tek emisioni parë dhe tash në emisionin e dytë edhe në TikTok. Më pëlqen sinqeriteti ti dhe thjeshtësia ti është djalë me... Këm në tokë, ky është mendimi im për Mergon. Të përshëndes shumë, Dajko, shpresoj të takum. Suksese nga Fejzal Ajeti, qëri Zvicër. Fejzal, respekt, dhe vla. Respekt, dhe. Po, Fejzal im ka respektu për herë, edhe në TikTok. Respekt për Fejzal. Fejzal, trujt zotë i ty edhe familjen. Këma pas ka qëtë qëkoladën. Për bardhe. Hajde bardhe se e keme qef. Mos kanë gatrua e mërë. Shuni, bardhe zë. Përshëndetje banor, bardhe një kandidat shumë i fort, të shikoj 24/7 jena bashkë me juve, veç vazhdo kështu deri në fund të përshëndesin stafi i policisë mranze dhe disa shqiptarë të përshëndesin respekt për këtë banorët. Butrend Halimi. Butrend, falemderit shumë. Me polici të ka ardhë botë, me forësë të rënesë. Jemi shumë të borde të borde, nga në borde. Kosovë, Francë. Zë kanë borde borde. Të shë shumë mirë për sotin, për knashtë në mishë. Për një më bukë. Edhe avionat të, helikopterë, helikopterë. Qa janë të helikopterë që të fërë? Dora, për të isi e të helikopterë. Për Nikon. Hajde, Nikon. Kërë në ka që popin? Në opa! Niko mësë do të presë jashtë. Rovin Kroacija. Ja, Rovin Kroacija. Rovin në qytet apo... Për që apo të omësë? Ja, mësë jashtë. Mësë do të presë jashtë. Presë jashtë. Rovin Kroacija. Në sukon e fa Rovin. Ja, së kom ide. A ma e shri e mjashtë? Kje kohë të ndrësh me një përdasë më një. Së të të pasja. Po ma kapë kur shëshë kjo. Niko s'ka pas probleme me t'ka. Ndromendje! A, më së mëri mjallin në kratë? Ja, ja, më së sashë. Shëm plashtë dhe vërë dhe i kam. Dardi! A, leje një Dardi. Hamen. Antigona ka po është ta, sa jam tërshë shto. Elhamena? Ma kini nga tru emrin bre. Oj, Barbie, it's my home, it fly dhe zhroa me ty të puth fort klisti. Falim diri ta unë kësha zemrën. Asë nga ka lodhë, klisti, klisti, nga ka lodhë. Më shele gojë. Se? Klisti, mas mi, mas e lodhë. Që këtë për lodhët? Pra të bjojnë, nisi, apë të bjojnë. Apet janë njësë. Ja. U të shumë e në pare. Imo ma i zërë të matë fejtët. Ua. Shishit. Se s'po i shprej ndjenja të tua. Kapuqin në mollë. E ki kapuqin në mollë. Respekt dhe besmirë. Jemë i mirë. Mollës. Aj mollës. Po t'i ndoni? Jo. Kërë bërë, në ty me ka lakë në kopë. Magi, tëp, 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 tëp.
Përshëndetje nga drejtoni Villa Norvegji. Drejlan Villa. Drejlan Villa. Norvegji. Faleminderit shumë. Kena dosh. Ju kam zgjuar. Deri në Norvegji ke shku. Kan ndjekur. Lexo. Drejlan, respekt. Logjikë. Logjikë. Do të online po bashkë, do ku më shtan. Policia, kush polici do të? Ushtria. Tash komandon. Bardhë dhe gjithë Lugina është me ty forca jetë top nga Abdili. Respekt Abdili. Respekt shumë Abdili. Sa mirë me lezush. Po pranaç. Nuk ka gjë më të bukur. Duket sikur jam tash në Instagram do i lexoj këto komente. Është gjë motivuese kjo, më thon drejtën. Ti e kishe kërku Kenet? A? Tu bë ëndra realitet. Pse? A theti, ishi të thënë nga një. Po mendet mi po. E driloni, driloni kështaj. A besë mirë. Për juvin. A dhe juve? Ja, lesë për një. Mua më kanë bërë kështu. Unë jam gruan martuar, e kam një burë. Juvi e femër me tashti unë azëngisht. Mosu bo nërvës, se s'pot ka hje. Nga media. Nga media. Faleminderit me të. Dhe ti rrofë. Me foto e lesu ka e frësë gjashtë. Mi lutëm që një samë të në fotot e shtia. Më së bënë e vësë. O kry. Se meti... Më që kur ta pa ishë meti në banor. Unë jo meti. Me unë asë me vete. Për Liridonë. Ajde, për Liridonë. Prap Dardi. Ajde, për Liridonë. Dardi, prap. Dardi, prap. Wow. Shoqja ime. Ne. Ma për zotin. Shoqja ime Liridona, me këtë letër duat ju them se na mungon shumë dhe se gjithmonë mendojmë për ju. Me këtë letër duat të uroj shumë forcë dhe fat të mirë. Ne ju ndjekim gjithmonë çdo 24 shtator në ditë. Ne jemi gjithmonë me ty. Ju nuk keni kur vetëm dhe mos lejoni askon që t'ju poshtrojë dhe të qëndroni ashtu si qeni, sepse kështu jeni edhe më të mirë. Të gjithë shpresojmë që të dalësh fitues. Shumë dashuri të përshëndesh që ajo të dashura ime. Bravo. O të zemën. O i dhe që ku po s'kara molli rrët me thirë. Ajo, shke që shtu ti ku flukë e na e thirë mire që se monda. Të tua shumë, të o zemër. Për shëndet ma këtë molli në zi. Se molli të zio. Do në planë që të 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 Go, Alex. Kështë Bianca, Alex? Se një, po të di, qo që është ajo... Qo që është ajo, që një fonë e përshëndes shumë, di që është këngëtare. Bianca të përshëndes zemër. E di që është një këngëtare, për zotin po. Qo që është ajo, që bësë në të në përshëndes ajo, Bianca. Ka që këtë një zemër, këshumë yje që ajo në të të sytë.
King, apo besoj ajo, Bianca që themon ajo. Ylla, përshëndet zemra ime. Bianca, përshëndet shumë nga. Respekt. Ai të don. Është këngëtare. Këngëtare, po. Marmaki. Hajde mak. Norvegjike shku. Se di tash. Shuj. Nëse lexojmë ajo sot. Va, Tranti. Ta mark nga bashki. Falde bashki. Bashki. Love jam është ai që më ka degë në sezonin e parë. Si? Jo, po. Zjerë, u jem që. E kum pos një prank. Ja kum pas lëma në kishë vlavi, tem bashkjen. Që jam pas ka shkru, ia. A, ia, bashkimi. Eshte trend. Ava. Bër trend të njëre. Pak, i qikë. Bashkim. Kurore. Mreti. Më gjithë veçanta, ej. Çokolada, kurora. Përshëndetin nga Nipat, Shastria, Medoni dhe Edberi për haqin mërgim. Aqin më të minë që dojna te për shumë, jem krenar me ty dhe nga ka mormollin me të përqafu, kalo mirë, po të shikojmë krejt, puq. Medoni! I dhe Shastri ju du shumë, ju kam kinga juve. Handi Kadri. Po, vlave, amon për Nipat, ju kam kinga. Pasë edhe më të dhikur ora qëkollata e zemë, a? Pasë. Kur ora dhe tjetë me forta, pësër? Nuk i di, ka mësë. Përshëndetja të më të kjeva, të duha shumë nga më nga. O, ta zemë. Ka duha të nga zemë. O, ja, zemë. Kinga i ka. Ja, o, zemë në Shastri me do një bep. Qëra i vojtë. Bravo. Ua. Sa mirë. Ajde, dhe doktor. Dona ime dashur, po më mungon gjdo dit e më shumë, loqka e babet. Më mungojnë ato mesajët e bukura tuaja me plët busqeshje, si për shembul mesajët, babi, duam i blenje për partner, babi, e du një iPhone, babi, i dua një pal të njërë kanaj, loqka e babi. Ty ta jap jetën, ti je preferuar e babi. Për shkak që je vetbetja, je sinqert dhe je original tona. Babi ta përcjellën për krahin brenda shtëpis, vazhdo me dojnë, dhe të jesh gjithmon ajo që unë të një. Ata banorë që bashkjetoj me ty, meritojnë respekt pa kupet tona ime. Ata janë familja ytetit. Ta është dua të mërzis pak, por dua të jash energji, të jesh edhe më e botë. Shiko në foto, dy zemrat që të doj shumë. Burimin, që e ke duçk, dhe jasinin, që e ke shpirt. Krejt në fund, dona, mos haro, të dojnë bavi shumë, pa mas. Oh, I'm coming. I don't know. Oh, my God.
Foto të janë ndryshme. Kam foto me mesazh, ka foto me shkrim, ka me kështu, ka me kështu. Dark për banorët? Praj. Përshëndetje. Të një mesazh, po t'ja bëj dashurisë Aleksit. Shurin të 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 them që jemi mirë, familjen të janë shumë mirë, për të ndjekim qdo ditë. Jemi granar për ty, për mënyrën si po e bën, dhe për njerin që je. Tërkuj i vetë në tante, vazhdo lëvën dhe në frumë. Në kej në kra, në mua familje dhe të gjithë shumë që në tante, të puthim shumë, të duam shumë, të përqafoj si lëva jote. Shive nusën. Qmalo. Qmalo. Shure mirë. Respekt nga familia Nikos, nga kulmi imon. Baba. Këndeshëm, baba. Baba. Banori mbetet juve për dorken nga familia Nikos. Vendos një atëni për dorsen. Mos i kini dhe buzhet një bukën. Niko dy. Okej, okay, bon për dorsen, se ne me buzhet i bukën. Bon mi për dorsen. Okej, okay, për dorsen, mele. I falenderoj gjithë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit me respekt. A ju kanë bërë një mesazh? Shumë. A prindni alo? Po. A dëroj çdo të përgjigjë. Katerin ti skuqesh. Ande. A u krya se sponacion? As una. Lola. U kry besa. A u kry? Ja u kry, u kry. Po të kërësi në kënë një orë. Pe i zala jetit për shëndet blo respektë, shumë faleminderit për kërkrajët. Por që parë në rëgjim ati të kisha fjallën, në smë bëndit një. Qas tre me dënë një dërë, ju dënë ozë shumë, ja ozë zemë. Mjaftoj veç ai mesazhi për mos. Tash, vazhdo. Se dhe na do t'më ullë kështu me kjoj bashkë me bosi kafeqë kështu, jo veç. Unë do bërën në babës. Jo, mëre, kur te kanë këta takimin, do t'keshen kafeqë në ullë dhe do t'jerë. Po cak tu, cak tu, cak ty. Po dhe që atyre do t'më ullë dikosh. Pa tje do ullën këta pa qifti. Po që atyre ullën qifti, që atyre do t'më ullë. Unë ullë në po, me tyshe. Jo, po s'kena lidhë, apo ullën e dy. Po veç është si kafeqë me bosi, si më mar Tamas me se një gjë. Opa. Sentime, ka ful pak me emocione, e pash. Kumi çipto? Ja nga zëri, kështu si bën. Pa në fakt ashtu është edhe qet konkret diskutoj pak me thënë drejtën, ashtu është qet. E pash që kishte emocione. Po normal. Ka një figurete? Ku jam sigurt. Zi Robi edhe çamë thon kur e ke videon tu bë video selfie. Wow. Ava. Ava. Po të dëgjova mami, se më spëngjosh atë më thënë. Te cila pjesë kena me bë provat sot?
Ta dim kush e kush. Më shumë emocionove, më shumë më mësh te babai. Domethën Darkën u kry. Sinqerisht, na emocionoi vërtet shumë.